أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Lavdi, falënderimi dhe adhurimi takojnë Allahut, krijuesit absolut të gjithësisë, vetëm atij mbështetemi dhe vetëm prej tij kërkojmë faljen e mëkateve tona, mbulimin e tmetave tona si dhe pranimin e veprave tona. Salavatet, selamet dhe përshëndetjet më të përzemërta dhe më të sinqerta, çdo herë dhe pa ndërprerje ja adresojmë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë pasuesve të traditës së tij, deri në ditën kur nuk do të ekzistojë më kjo gjësi. Vëllezër nderuar dhe motra të respektuara, siç e dini jemi duke i trajtuar serinë e re të ligjëratave që titullohet Zgjimi i zemrave. Kemi trajtuar disa prej temave bazë dhe fillestare rreth kësaj kauze të rëndësishme të zgjimit të zemrave tona, të ndërtimit të tyre me parime hyjnore, kuranore dhe pejgamberike, të shërimit të tyre me ilaçe që Zoti ka përzgjedhur dhe të ushqimit të tyre me ushqimet më të mira, të mundshme. Radha është të flasim gjithashtu për një prej temave të rëndësishme që kanë të bëjnë me zemrën, konkretisht me plagët e zemrës, se çfarë janë plagët dhe sa të padukshme janë ato, por njëherët dhe sa të rrezikshme mund të bëhen ato. Pra, tema sot më titullohet me lejen e Allahut, plagët e padukshme të zemrës. Çfarë nënkuptojnë plagët e padukshme të zemrës? Çdo dhimbje që nuk shihet, çdo lodhje që nuk mund të analizohet e të matet me aparate, çdo boshllëk që nuk mund të mbushet me pasuri dhe çdo dhimbje emocionale apo çdo plagë emocionale dhe shpirtërore që e konsumon njeriu për brenda janë plagë të brendshme. Nëse për plagët e trupit rridhet gjak, për plagët e zemrës nuk ndodh një gjë e tillë. Plagët e zemrës rrjedhin ankth, rrjedhin lodhje, rrjedhin stres, rrjedhin boshllëk dhe njëherët edhe humbje të kuptimit të jetës dhe të çdo gjëje pas saj. Pra, gjitha këto ndodhin për shumë arsye, dhe ndër arsyet më kryesore padyshim se janë mëkatet, pastaj padrejtësitë eventuale që mund të ndodhin nga njerëzit, tradhtitë, problemet jetësore, shkeljet e parimeve që Allahu ka përcaktuar si parime orientuese dhe udhëzuese për njerëzit në përgjithësi, mungesa e dashurisë gjithashtu prej shkaqeve që e bën njeriu të ketë plagë në shpirt, por njëherët edhe largësia prej Allahut dhe kjo është më e rrezikshme. Ka njerëz që rehatshëm flen në shtretërit e tyre, madje në shtretër shumë luksoz, por nuk bëjnë gjumë rehat për shkak se në brendinë e tyre, në shpirtin e tyre, ata kanë plagë të thella. Dhe plagët e zemrës, për dallim prej plagëve të trupit, janë aq të thella, saqë njeriu nuk mund t'i kuptojë ato dhe nuk mund t'i trajtojë ato vetëm se përmes një hulumtimi të brendshëm të vetes tij. Është shumë interesante se njeriu për plagë shumë të lehta trupore ndërmerr masa maksimale shëruese. Pra nëse dikush e pret një gisht me një prerje shumë të hollë apo shumë të lehtë, ai më njëherë shkon te mjeku. Nëse i ngritet temperatura pak e shqetëson gjithë familjen e tij. Nëse ndodhet që të vritet, lëndohet pak në këmbë apo në dorë, i ndërmerr gjitha masat e menjëhershme emergjente të trajtimit të vetes. Por një gjë të tillë nuk e bën me plagët e shpirtit. Ndonse fokusin kryesor Allahu e vë tek zemra, e vë tek qendra e vlerave dhe mirësive, por njëherët edhe e ligësive. Prandaj Allahu thotë: Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Atë ditë, pra në ditën e gjykimit, nuk do t'i bëj dobi robit, as malli, pasuria e as pasardhësit, fëmijët. Ndonse njerëzimi më së shumti ngarend pas këtyre dy elementeve, sepse mbi këto dy elemente ndërton burrin e tij dhe kënaqërinë e tij, personale, familjare e shoqërore. Pra mbi pasurinë materiale dhe mbi pasardhës apo shtim familjar. Dhe Allah thot ajo që më shumë ti të bën dobi ty si rob ditën e gjykimit, nuk janë këto pas së cilave ti vrapon. Ndonse një gjë e tillë është e kërkuar, është e lejuar, por që të trajtohen si mjete dhe jo si qëllime. E vetmja gjë që na bën dobi në ditën e gjykimit thot Allah është zemra e shëndosh. Tani kur thot Allah zemra e shëndosh, çfarë në kupton kjo? Zemër që nuk është
plagosur asnjëherë? Absolutisht jo. Padyshim se zemra e njeriu do të plagoset në jetën e kësaj bote, sepse natyra e jetës kësaj bote është me plot sprova, me plot telashe, mundime, goditje, tronditje. Dhe çdo goditje në jetë lë gjurmë në zemër, krijon plag. Por Allahu e ka fjalën për ato zemra që nuk janë ndërzuar kurrë. Për ato zemra që sado që janë plagosur, ato kanë vazhduar trajtimin dhe kurimin e vetvetes. Ato nuk janë ndalur. Ato vazhdimisht e kanë kërkuar shpëtimin e zemrave, e kanë kërkuar shëndoshmërinë e tyre, sepse kanë qenë më së të bindur se ajo që u bën atyre dobi, realisht në ditën e gjykimit është shëndoshmëria e tyre. Prandaj, Zoti i Madhërisëm na tregon për disa shenja, normalisht kjo ndërtohet dhe nxirret mbi bazën e parimeve kuranore dhe pejgamberike. Ekzistojnë disa shenja që tregojnë se zemra është me të vërtetë e plagosur, duke filluar nga humbja e qetësisë. Nuk ka argument më të drejtë për drejtë dhe dëshmi më të qartë se një zemër është e plagosur thellë se sa humbja e qetësisë së saj. Nëse një zemër nuk ndjen qetësi, fillimisht në raportin e saj me krijuesin, kjo zemër është thellësisht e plagosur. Nëse një zemër nuk gjen paqe me vetveten, ajo është thellësisht e plagosur. Madje ajo është duke bërtitur për trajtim dhe për shërim. Zemrat nuk flasin me vokale e as nuk flasin me fjalë. Zemrat flasin me përjetim, zemrat flasin me dhimbje. Zemrat flasin e madje dhe bërtasin me rrjedhje të lodhjes së shpirtit. Dhe Allahu i Madhërisëm tregon se prej karakteristikave të besimtarëve të sinqertë është se ato qetësohen me përmendjen e Allahut. Thot walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Besimtarët e Allahut janë ata që i qetësojnë zemrat e tyre me përmendjen e Allahut. Pastaj thot ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub, padyshim se vetëm me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Allahu po i vlerëson me të drejtë besimtarët e tij të cilët e ruajtën natyrshmërinë e tyre të trajtimit dhe të ruajtjes së shëndoshmërisë së zemrave tyre. Ata e dinin mirë që imani duhet të përkojë me ushqimin shpirtëror. Dhe imani ushqehet vetëm me përmendjen e Allahut. Prandaj Allahu i vlerësoi pikërisht nga kjo karakteristikë shumë vlerore. Tha ata që kanë besuar dhe që zemrat e tyre i qetësojnë me përmendjen e Allahut. Pra derisa besimtarin nuk e lidh çdo gjë me përmendjen e Allahut, edhe gjumi i tij, edhe gdhirja e tij, edhe puna që e vepron, edhe trajtimi që ja bën njerëzve, edhe angazhimi i tij për përfitime materiale, e që gjitha këto e kanë vlerën e vet, nuk ndërlidhet me përmendjen e Allahut, ajo zemër do të plagoset, madje shumë thellë. Dhe për këtë arsye Allahu tregon se çfarëdo që ju të mendoni se u qetëson zemrat tuaja, pra u shëron ato, përveç fjalës së Allahut e keni gabim, sepse Allahu nuk ka lënë tjetër zgjidhje për me i qetësu zemrat, vetëm përmes asaj që Allahu në kënaq më shumti, sepse fundja këto zemra janë krijuar për ta adhuruar Allahun. Këto zemra ne nuk i zotrojmë, ne thjesht i bartim, ai që i zotron është Allahu. Dhe sa më shumë që këto zemra i ushqejmë me përmendjen e Allahut, aq më të sigurta i kemi, sepse i kemi në duart e Allahut subhanahu wa taala. E kush mund të kujdeset për zemrat tona më mirë se sa krijuesi i saj, se sa krijuesi i tyre, Allahu subhanahu wa taala. Prandaj ujitja dhe njomja e zemrave tona me përmendjen e Allahut nuk lë hapësirë të plagosjeve të thella, edhe nëse eventualisht i kemi plagosur zemrat tona me ndonjë problem, me ndonjë dhimbje, me ndonjë telash, ato trajtohen në mënyrë të drejtë për drejtë, të lehtë nga përmendja që ne ja bëjmë Allahut subhanahu wa taala. Dhe këtu përmendja Allahut e nënkupton gjithë fenë. Pra nuk është thjesht dhikri gojor, por është e gjithë feja e Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye Allahu tregon se ata të cilët janë larg përmendjes së Allahut, ata kanë jetë ngushtë. Zemrat e tyre janë të ngurta, janë të ngushta. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Kushdo që largohet nga përmendja ime, pra nga feja e Allahut përgjithësi, ai do të jetojë jetë zymt, jetë ngushtë. Allahu nuk po thotë do të jetojë jetë varfër, por po thotë do të jetojë jetë ngushtë. Jo domosdoshmërisht njeriu mund të jetojë i varfër dhe i palumtur. Ka shumë të tillë që janë të varfër materialisht, por janë të pasur shpirtërisht.
Në anën tjetër njeriu mund të ketë pasuritë e botës, por nuk mund të ketë pasurinë elementare e që është qetësia e shpirtit. Prandaj sot ata që më shumë nga rendin pas arritjes së qetësisë së shpirtit janë të pasurit dhe të famshmit, nuk janë të varfrit. Sepse ata që menduan se përmes pasurisë materiale arrihet qetësia dhe lumturia reale, ata gabuan në rënd. Prandaj edhe u ndëshkuan pikërisht përmes asaj që ata e synuan me çdo kusht. E madje i shkelin kufijt e Allahut subhanahu wa taala për të arritur ata. Por një i varfër i thjesht që është i lidhur me Allahun subhanahu wa taala e ka qetësinë që po ta dinin të pasurit se çfarë mrekullie dhe çfarë pasurie ka në shpirt, do t'ja merrin atë me forcë. Por një gjë të tillë nuk kanë mundësi ta bëjnë sepse Allahu e garanton dhe e ruan qetësinë e robit, prandaj edhe e ka bërë të brendshme dhe të pacënueshme nga dikush. Pastaj, për shenjave të radhës që dëshmon për zemrën e plagosur rënd dhe thellë është edhe kur robi nuk preket nga fjala e Allahut, nuk ndikohet, pra nuk ka ndjeshmëri, e lexon Kur'anin me sy, e dëgjon me vesh, por nuk e ndjen me zemër, i ka humbur ndjeshmëria në raport me fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo ndodh për shkak të ngurtësimit të zemrës. Normalisht, ngurtësimi i zemrës është një proces i gjatë. Ajo nuk ndodh menjëherë. Janë disa parafaza që ndodhin tek pastaj vjen ngurtësimi i zemrës. Por Allahu thotë thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. Pastaj juve ju ngurtësuan zemrat pas asaj. Çfarë është fjala pas asaj? Pas shpallës që ju erdhi, pas argumenteve që juve u ngritën nga pejgamberët e Allahut. Fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Dhe ato zemra u bën sikurse gurët e madje edhe më të forta se sa gurët. Pra më të ngurta se sa gurët. Siç edhe është përshkruar Allahu në vazhdim, dhe thotë ka gurë që përmes tyre rrjedhin lumejnë, pa janë të gjalla në natyrën e tyre të ngurtë, por prapë megjithatë kanë një lloj gjallëria, sepse për tyre burojnë ujë të ndryshëm, lumej, gurra e kështu me radhë, por ka zemra që nuk buron asgjë mirë prej saj. Ka zemra që nuk janë të gjalla fare. Fizikisht ato mund të jetojnë, por shpirtërisht ato janë të vdekura. Prandaj ato nuk preken nga fjala e Allahut. Sado që ti flasësh dikujt për atë se mund të ndëshkohet në ditën e gjykimit me zjarr, ai nuk preket fare, madje edhe mund tallet me të, sepse e ka humbur ndjeshmërinë në raport me fjalën e Allahut. Në anën tjetër ka besimtar që në momentin që u përmendet Allahu, vetëm emri Allah u rënqethen zemrat e tyre, dhe kjo është dëshmia më e lartë e imanit të sinqert, siç edhe Allahu tregon në Kur'an, ku thotë innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Besimtarët e vërtetë janë ata të cilët kur u përmendet atyre Allahu u rënqethen zemrat. Por kjo është një dëshmi e drejtë për drejtë e asaj se kjo zemër është e shëndosh. Pra zemra nuk ngurtësohet me njëherë, ajo ngurtësohet gradualisht me largimin nga Allahu subhanahu wa taala. Për shenjave të radhës që dëshmon për atë se një zemër është e plagosur thellë dhe rënd, është edhe humbja e shijes së ibadetit. Çdo ibadet e ka shijen e vet. Madje ushqimet shpirtërore e kanë shijen më të veçantë se sa çdo lloj ushqimi tjetër, trupor apo mendor. Sepse Allahu secilës komponent me të cilën përbëhet qenia njerëzore i ka dhënë edhe ushqimet e veta. Pra njeriu përbëhet nga 3 komponente. Nga komponenti frymor, shpirti, nga komponenti lëndor, trupi, dhe nga komponenti mendor, intelekti. Secilës komponent Allahu ja ka caktuar ushqimin e vet, me të cilin bëhet gjallë, përmbushet. Prandaj njeriu kur jep përparësi kryesorës, asaj që është bazike, siç është shpirti, sepse shpirti nuk vdes, shpirti ndron destinacion, trupi vdes. Atëherë i ka dhënë përparësi të durës, sepse përmes shpirtit gjenerohet çdo gjë tjetër. Nga shpirti buron edhe reflektimi, edhe konceptimi mendor, por edhe ushqimi trupor. Njeriu si mund ta zgjedh halallin dhe haramin për ushqim? A mendoni nga mendja apo nga shpirti? Nga shpirti. Kush e definon orientimin e njeriu, çfarë më ngron e çfarë më pi? Nuk është mendja, është shpirti. Prandaj ne si besimtarë të Allahut që jemi, nuk i qasemi ushqimeve me mendje. Nuk i qasemi ushqime me logjik, por me shpirt, me zemër. Ne e peshojmë mbi bazën e imanit. Dhe në momentin që ne e kuptojmë se bëhet fjalë për një ushqim të ndaluar, ne automatikisht largohemi prej tij, sepse e dim që ajo reflekton me njëherë në trupin tonë, nga se shpirtërisht është e ndaluar. Ajo e cenon imanin. Çdo gjë që e cenon imanin bëhet haram edhe për trupin edhe për mendjen. Aq sa Allahu i ka ndaluar edhe disa mendime
që nuk reflektojnë në të jashtme. Për shembull, thjesht kur dikush mendon diçka, dhe nëse mendon diçka që është haram dhe nuk pendohet për të, edhe për atë mendim do t'jap llogari në ditën e gjykimit. Prandaj ka thonë inna ba'da dhanni ithm. Ka disa mendime që janë haram, janë mëkat. Pse janë mëkat? Sepse e cënojnë shpirtin, e cënojnë imanin e njeriu. Prandaj Allahu i ka bërë haram. Për këtë arsye, ibadeti e ka shijen më të veçantë. Duke filluar nga ibadeti i shahadetit, i deklaratës dhe i proklamatës islame, i identitetit fillestar islam, i emrit tënd si besimtari Allahut subhanahu wa taala. E ka shijen as veçantë, saqë për një moment njeriu ndryshon krejtësisht. Për këtë arsye, pejgamberi Allahut na ka treguar që Islami e asgjëson të kaluarën. El Islamu yajubbu ma qablahu. Islami e zhbën të kaluarën njeriu. Ai mund të ketë qenë mëkatari më i madh në rrezullin toksor. Por pse ndodh që ai më një herë përjeton këtë ndryshim? Ndodh për shkak se i futet imani në zemër, e përjeton ëmbëlsinë e imanit, dhe kemi thënë se imani ka shije. Në hadithin që transmeton Enesi radhiyallahu anhu thotë: "Dhaqa ta'ma al-imani man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nabiyya." E ka shijuar ëmbëlsinë e imanit ai i cili është kënaqur me Allahun për Zot, me Islamin për fe dhe me Muhammed Mustafan sallallahu alaihi wasallam për të dërguar të Allahut. Sepse këto janë ushqime të shpirtit. Kur zemra e pranon se ka Zot dhe ai Zot është një dhe askush përpos tij nuk meriton që të adhurohet, ajo ushqehet. Kur zemra e pranon që ky Zot nuk lë ty pa një mesazh, pa një orientim, pa një manual jetësor, dhe në momentin që e pranon Islamin për një të tillë, ai ushqehet. Kur zemra pranon që ky Islam duhet të ketë një mësues, një sqarues, që do t'i sqarojë ty mësimet bazë të kësaj feje, që do të tregoj se për çfarë Zoti bëhet fjalë, çfarë vepron ai Zot, çfarë kërkon ai Zot, si quhet, çfarë cilësi ka, e kështu me radhë. Ai në këtë moment ushqehet. Prandaj ne e ndjejmë më një herë këtë ëmbëlsi, këtë shije imanore, për shkak të përmbushjes së tre elementeve bazë të Islamit, siç është besimi në Allah, besimi në Islam dhe besimi në Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Prandaj për disa njerëz namazi bëhet barr, dhikri bëhet i thatë, lutja bëhet rutinë. Nuk ka përshpitshmërinë të, nuk ka përjetim, për shkak se i ka humbur shija e adhurimit. Nuk ka përjetim të kësaj shije. Dhe kjo ndodh për shkak të plagave të thella në shpirt, për shkak të plagave të zemrës. Kur njeriu anashkalon këto plag, ai kalon pastaj në rutinë. Namazi i bëhet lëvizje mekanike. Dhikri i bëhet vetëm përshpëritje gojore. Lutja i bëhet vetëm një aktivitet i rëndomt, por nuk ka përjetim fare. Për këtë arsye sot nuk ka pranim të lutjeve. Për këtë arsye ne sot lutemi shumë, po gjejmë pak prej atyre lutjeve. Ndërkaq sahabët e nderuar nuk janë lutur sa jemi lutur ne dhe sa lutemi ne, por kanë gjetë pranim të menjëhershëm, sepse ata nuk kanë lejuar që zemrat e tyre të jetojnë me plagë të thella. Ata kanë ndërmarrë masat menjëhershme në shërimin e plagëve të zemrave të tyre. Ibn al-Qayyim rahimahullah thoshte, ka dënime për mëkatin që ndodhin në zemër para se të ndodhin në trup. Kur robi mëkaton, ekzistojnë disa dënimet menjëhershme që i zbresin zemrës para se të zbresin trupit, nga se çdo mëkat lë gjurmë, dhe për këtë jemi më së vetëdijshëm. Para se të lë gjurmë në mendjen tonë, në trupin tonë dhe në stilin e jetesës sonë, lë gjurmë në zemrën tonë. Pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam kur e shpjegon çështjen e zemrës se si ajo ballafaqohet me një lloj të ndryshimit të menjëhershëm kur mëkaton, thot innal abda idha akhta khati'atan nukitat fi qalbihi nuktatun sauda. Kur robi bën një mëkat caktuar, sado i vogël që të jetë ai mëkat, atij i vendoset një pikë e zezë. Që kjo shprehje i vendoset një pikë e zezë do të thotë atij shkaktohet një plagë në zemër. Prandaj thot errësohet. Dhe për çdo pikë të zezë, nëse nuk pasohet me pendim dhe me istighfar, ajo pastaj vazhdon të shtohet derisa thot i rrësohet e gjithë zemra. Pra i plagoset e gjithë zemra, me plagë që lëngojnë, me plagë që pastaj bëhet shumë e vështirë që të shërohen.
Ky trajtim që pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam ia bën çështjes së zemrës është shumë i thellë. Por realisht me terma të tjerë tregon se zemra plagoset thellë, zemra ditë plagoset rënd, andaj duhet që të ndërmiren masat me një hershme të shërimit të saj. Pastaj vetmia mes njerëzve. Kur robi jeton me njerëz, ka shumë njerëz përreth, edhe në familje, edhe në punë, edhe në shoqëri, por ndihet i vetmuar. Është bosh nga brenda. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh për shkak të plagëve të thella që i ka ai njeri. Kjo ndodh për shkak të plagëve të rënda, por ai nuk e kupton një gjë të tillë. Prandaj ka njerëz të cilët duke dashur që t'ia tejkalojnë vetes këtë gjendje të thellë shpirtërore, i maskojnë dhimbjet e brendshme, por nuk i trajtojnë ato. Edhe mundohen që këtë gjendje ta mbulojnë me socializim artificial me njerëzit. Thjesht po kaloj kohë me disa njerëz. Po kaloj kohë me disa shok. Po dal, po shëtis. Duke menduar se kësaj ai i tejkalon dhimbjet shpirtërore dhe plagët e zemrës. Por plagët e zemrës duhet me i trajtu ashtu siç na mëson Allahu subhanahu wa taala. Pra duhet me marr masat me një hershme. Prandaj vazhdimi i këtij hadithi thotë, nëse ky rob pendohet sinqerisht dhe bën istighfar, suqila qalbu, i pastrohet zemra me një herë. Dhe sa më shpejt që ndërmarrim masa për me shëruar një plagë zemrës, aq më lehtë edhe aq më shpejt shërohet ajo. Njëjtë siç ndodh në jetën e përditshme me çdo lloj plagë që ne mund ta përjetojmë në trupat tonë. Me një herë kur reagojmë ndaj një lëndimi të caktuar, qoftë edhe shumë të rëndë, shumë më shpejt e shërojmë se sa kur e neglizhojmë atë. Dhe para së gjithashtë një gjë e tillë duhet ndodh me zemrat tona. Pastaj lodhja shpirtërore, është një lloj lodhje shpirtërore që përjetohet dhe kjo është për shkak të plagëve të zemrës. Sa më thellë që të jetë plaga e zemrës, aq më rënd bëhet kjo lodhje shpirtërore, saqë është rrezik që të kalojnë në lodhje kronike. Për këtë arsye Allahu tregon se ka zemra që janë të gjalla dhe zemra që janë të vdekura. Aw man kana maytan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas. Ai që është i vdekur, thot Allahu, dhe ne për një moment e ngjallim atë. Me çfarë e ngjallim? Me nur, me dritë. Si mund të arrihet kjo dritë? A mund të vijë vetvetiu? Jo, duhet ta kërkojmë atë dritë. Duhet që të ndjekim gjurmën e asaj drite, sepse kjo dritë është ilaç i zemrave tona. Dhe kjo dritë është Kurani, prandaj Allahu Kur'anin e quajnë nur. Njëherë të quajnë edhe shërim. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ne zbresim prej këtij Kur'ani, thot Allahu, atë që është shërim, nuk thot as ilaç, sepse ka ilaç që mund të ketë efekt, por edhe mund të mos ketë efekt. Ndonse quhet ilaç. Por kur Allahu thot është shërim, këtu nuk ka dyshim se ajo shëron, sepse është fjala e Allahut. Por këtë shërim duhet ta kërkojmë. Për ta përfituar këtë shërim duhet që të ndërmarrim shkaqet e nevojshme dhe të kërkuara nga Allahu subhanahu wa taala. Në mënyrë që pastaj të ndriçojmë edhe në mesin e njerëzve me nurin e kësaj feje. Ekzistojnë disa shkaqe apo disa burime për të cilave rrjedhin plagët e zemrës. E para dhe e padiskutueshme është burimi i mëkateve. Ne nuk mund të jetojmë pa mëkate. Allahu na ka treguar që jemi njerëz mëkatar. Por ajo që ne kemi mundësi të bëjmë është që të minimizojmë ato sa më shumë që të jetë e mundur. Prandaj në Islam mëkatet trajtohen në disa kategori. Janë mëkatet e mëdha dhe mëkatet e vogla. Njohja e mëkateve të mëdha dhe mëkateve të vogla është një lloj preventive e mos rënies në to apo e minimizimit tyre. Sa më shumë që i njohim mëkatet, aq më mirë dimë se si truhemi prej tyre, por edhe se si dalim prej krizave mëkatuese. Mos njohja e mëkateve e bën njeriu që të bie shumë shpejt në to. Dhe ne fatmirësisht i kemi të gjitha argumentet e nevojshme të njohjes së këtyre mëkateve. Pastaj, neglizhenca ndaj trajtimit të këtyre mëkateve është gjithashtu problem serioz. Ka raste që ne i dimë. Ne e dimë se çfarë është mëkati i madh dhe çfarë është mëkati i vogël. Ne e dimë edhe kur e veprojmë ndonjë mëkat të caktuar, se me të vërtetë kemi bënë mëkat të madh. Por pse nuk i ndërmarrim masat e menjëhershme të pendimit dhe të kërkim faljes? Sepse ai mëkat në momentin që veprohet, lë gjurmë në zemër, shkakton një plagë shumë të rrezikshme, por ne ja anashkalojmë. Ne nuk e ujitim atë me istighfar, nuk e ujitim me pendim të sinqert, dhe kjo përbën në rrezik të madh.
Zemrat vigjilente, zemrat e vetëdijshme nuk lejojnë që problemi i tyre, plaga e tyre me kalu në metastaz, kushtimisht po them. Ata marrin me njëherë masa të lokalizimit të këtij mëkati dhe kësaj smundje, edhe i vendosin ilaçin e duhur. Nëse është mëkat që është bërë me sy, ai kurohet me sy. Nëse është mëkat që është bërë me gjuhë, kurohet me gjuhë. Nëse është mëkat që bëhet me dorë apo me këmbë, kurohet me të njëjtën gjymtyr. Për këtë arsye ekziston llojshmëria e adhurimeve dhe ibadeteve, sepse ekziston llojshmëria e mëkateve. Dhe Allahu subhanahu wa taala për çdo mëkat e ka lënë kompenzimin. Prandaj thot pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam kur e shpjegon atë trinomin e rëndësisë së formimit dhe të edukimit të njeriut, hadithin që transmeton Ebu Dherri radhiyallahu anhu, i cili thot, pasi që kërkoi këshill nga pejgamberi Allahut, e ai i tha sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haythu ma kunt, ki frikë Allahun, pra respektoj Allahun kudo që t'jesh. E dyta çfarë i tha? Wa atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Edhe të keqen e vepruar pasoje me një të mirë, me një sevap të caktuar. Pra Allahu nuk tha që ju s'keni mundësi me gabu. Pejgamberi Allahut nuk tha që ju s'keni mundësi me qenë jo mëkatar, jo gabimtar. Ju do të jeni mëkatar, ju do të jeni edhe gabimtar. Por ajo çka ju keni mundësi me bëj që çdo gabim me pasu me pendim, me pasu me një të mirë. Prandaj tha të keqen pasoje me të mirë. Tash në varësi të së keqes pasohet me të mirën e caktuar. Për shembull, nëse dikush e ka ofenduar dikon me gjuhë, çka do të më bëj? Do të më kërku halallëk me gjuhë. Nëse dikush i ka ra dikuj me dorë, çka do të më bëj? Do të më shku edhe me përqafu me të njëjtën dorë. Nëse dikush e ka bën një haram me kam, ai do të më shku me po të njëjtën kam, me i qëndru Allahut në qiyam, edhe me i kërku falje për atë gjuna që e ka bën. Pra më dëshmua Allahu që ne jemi në kërkim të plagëve të zemrës dhe ne i di mirë ilaçet, por thjesht po i neglizhojmë ato. Andaj bëhu mjek i mirë i vetvetes. Askush nuk mund të bëhet mjek më i mirë për ty se sa vetvetja jote, se ti nje më së miri dobësitë tua, smundjet tua, plagët tua të shpirtit. Po një herët edhe i di edhe ilaçet që Zoti i ka përcaktuar për shërimin e tyre. Pastaj pe burimeve të këtyre plagëve është edhe largësia nga Allahu. Sa më larg Allahut, aq më shumë plagë do t'i hapim zemrave tona. Dhe është interesante se kur largësia nga Allahu bëhet rrugë, pastaj ajo çon në humbje dhe në harres, e harron Allahun krejtësisht. Harrimi i Allahut do thot harrimi i vetvetes, dhe këtë kemi trajtuar në fillim kësaj serie. Prandaj Allahu tha: "Wala takunu kalladhina nasullah fa ansahum anfusahum." Kurse si mos lejoni më u bë sikurse ata që e harruan Allahun, sepse s'ka të keqe më të madhe se sa me harru Allahun. Nuk ka fillimisht padrejtësi më të madhe ndaj Allahut se sa me harru atë i cili na dha çdo gjë, na dha jetë, na nderoj, na dalloj, na begatoj, na zbukuroj. Pastaj nuk ka padrejtësi më të madhe ndaj vetvetes se ta harrosh Allahun, sepse pa Allahun s'mund të jetosh. Ti mund thuash deklarativisht apo gojarisht se nuk ka Zot, por shpirtërisht edhe qendësisht ti nuk mund të jetosh i pavarur pa Zotit, pa Zotin. Prandaj edhe në momentet më kritike të jetës, edhe ateisti më i madh thotë: "O Zot, shpëtom." Pse kthehet në natyrshmëri, edhe e din që nuk mund të jetojë i pavarur nga Allahu subhanahu wa taala. Dhe kur njeriu harron Allahun, e humbet vetveten dhe kjo është më së garantuar, për cilën edhe vetë Allahu po tregon. Pastaj zhgënimi nga njerëzit. Një prej shkaqeve që i shkakton plagët e zemrës është kur ne zhgënjehemi nga njerëzit. Po pse ndodh ky zhgënim? Ndodh për shkak të lidhjes të tepërt me njerëz. Pra Allahu e ka krijuar një lloj raporti mes nesh dhe mes njerëzve. Është shumë e vërtetë. Por e ka krijuar të limituar. Çdo të kalim i këtij limiti është padrejtësi ndaj vetvetes. Edhe krijon pritshmëri të paqena, fantome. Në momentin që ti krijon pritshmëri jo reale, pritet zhgënimin. Sa më të larta që t'jenë ato pritshmëri, po aq larta bëhen edhe zhgënimet. Prandaj ke pa do njerëz që lidhen shumë, qoftë çështje dashurie, qoftë çështje pune, edhe lidhet shumë pas një personi. Edhe pret për atij personi për te asaj që ai mundet me të dhonë, ose për te asaj që ai duhet me të dhonë. Prej ku i vjen zhgënimi më i madh? Prej po të njëjtit person, për atij që e ka dashur më shumë ti. E pse i ndodh kjo?
I ndodh për shkak se i ka dhënë përparësi më tepër se sa Allahut. I ndodh se ai ka krijuar një lidhje me të që nuk është dashur me ndodh. Prandaj në Islam nuk lejohet as me dash shumë dikon, as me urry. Pse ditët ndrojnë, njerëzit ndryshojnë. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nas. Allahu thot, kështu na i rrotullojmë ditët mes njerëzish. Sot një ditë mund të jetë e favorshme për ty, nesër mund të jetë e disfavorshme për ty. Sot një njeri mund të jetë i dashur për ty, nesër mund të bëhet i urryer për ty. Ndonë se këto janë dy ekstreme që besimtari i devotshëm nuk duhet t'ia lejë vetes me arritën to. Por pse ndodhin to? To ndodhin për shkak të tejkalimit të limiteve në krijimin e raporteve mes nesh. Çdo gjë kërkon drejtësi, edhe raportet ndërnjerëzore kërkojnë drejtësi. Prandaj ne zemrat i lidhim me njerëz për aq sa thot Allahu subhanahu wa taala, por nuk i tejkalojmë limitet, për shkak se përjetojmë zhgënime. Dhe kjo ndodh për arsye të mos mbështetjes së plot në Allahun subhanahu wa taala. Allahu thot: "Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh." Kush i mbështetet Allahut plotësisht, ai mjafton atij. Që do të thotë, nëse dikush i mbështetet Allahut plotësisht, s'ka mundësi me rënë zhgënim për njerëzve. Ai është zëher i matur. Ai çdo herë ka veten në kontroll. Pra s'ka mundësi mu dashuru me dikë e me dal përtej asaj që i lejohet. Ose mu lidh me një person më shumë se sa që duhet, edhe se sa që kërkohet. Pse? Mbështetjen në Allah e ka është plot që nuk lejon me ndërhyrë në këtë relacion mes tij dhe mes Allahut subhanahu wa taala më shumë se sa që duhet dhe që lejohet. Prandaj nëse i vdes me i dashuri, nuk tranohet, nuk bie në depresion. E falendron Allahun, mërzitet, është krejtësisht normale, por nuk del prej vetvetes. Në anën tjetër, nëse e gjen një person dashur dhe duhur, ja bën Allahu risk me e taku një njeri, me martu që i ka gjitha vlerat e mundshme dhe të kërkuara, ai nuk e lidh zemrën dhe fatin me atë njeri. Edhe fatin, edhe mërzin, edhe lumturin e lidh me Allahun subhanahu wa taala. Prandaj është falendërues kur Zoti jep, është durues kur Zoti i merr. Por kurse si nuk zhgënjehet prej njerëzve, sepse pritshmëritë i ka vetëm prej Allahut, nuk i ka kur prej njerëzve. Dhe një prej shkaqeve kryesore që krijojnë plagë në zemrat tona është zhgënimi nga njerëzit që vije si pasojë e lidhshmërisë të tepruar me ta. Prej burimeve tjera janë edhe sprovat dhe dhimbjet e jetës. Jeta ka dhimbje, jeta ka sprova, dhe kjo është krejtësisht normale. Pra është karakteristike e jetës kësaj bote na mos provu, sepse sprovat janë kualifikime. Allahu thot: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin." Ne do t'ju sprovojmë juve me frikë. Sa raste ka një që Allahu na frikson. Kjo frikë është sprovë. Pastaj thot edhe me uri. Allahu ja merr dikujt pasurinë. Ndodh që dikush mos ketë as shujt elementare ditore për mu ushqy. Kjo është sprovë. Pastaj thot: "Ju paksojmë juve prej pasurive tuaja, por edhe prej familjarëve tuaj." Ta merr Allahu ato që ke mujt me ndërtu me vite, ke mujt me qenë shumë i pasur, ta merr Allahu edhe bësh i varfër. Ato që ke mujt me kriju prej familjes, ke familje të madhe, Allahu ta merr krejt. Ja ka marr pejgamberëve ti, e s'po na merr neve. Këto janë sprova. Por ajo që neve na jep, na inkurajon, na jep durim, edhe na bën që na me pas qasje çdo herë shpresuese ndaj Allahut subhanahu wa taala është përgëzimi që Allah jep. Thot: "Wa bashshiri sabirin." Përgëzoi durimtar, pra nuk po thot ndëshkoi të sprovuarit, sepse sprovat nuk vinë për dënim, sprovat vinë për përgëzim, për ngritje, për përndritje. Prandaj tha: "Përgëzoi durimtar." Kjo është çasti që na duhet me pas në raport me sprovat. E nëse ndodh që vjen një sprovë, edhe na e keq kuptojmë sprovën, pastaj i tejkalojmë limitet e lejuara nga Allahut të pranimit dhe të trajtimit të kësaj sprove, ne do të krijojmë plagë në zemrat tona. Nëse Allahu ta ka marrë një pasuri, ta ka marrë një evlat dhe ti nuk je në gjendje me pranu këto si mirësi nga Allahu, ti do të zhgënjesh. Ti do të plagosësh në shpirt shumë thellë. Dhe sa më e thellë që të jetë kjo plagë, aq më vështirë bëhet pastaj edhe kurimi i saj. Prandaj modeli pejgamberik është i pashembull. Ndonëse janë sprovu më së shumti, por edhe janë ngrit më së shumti. Nuk kanë lejuar që në zemrat e tyre me kriju plagë, edhe pse Allahu ka marrë më të mirat që i kanë pas. Mjafton me përmend Ejubin a.s. se çka ka përjetu, me ta marrë këtë familjen, këtë pasunim, me me vështirë dhe gruaja, me ta marrë komplet shëndetin.
me të mbetë funksionale vetëm gjuha dhe zemra, totalisht i palëdhishëm. Nuk ka sprovë më të rëndë se sa kjo, ama s'ka përjetu asnjë lloj zhgënjimi. E ka rujt moralin, ka qëndru, edhe e ka adhuru Allahun edhe më tepër se sa kur ka qenë i shëndetshëm. Donë se ka pas kufizime shumë të mëdha. Mos flasim se çfarë dhimbje ka mujt me pas, sepse ka jetuar një jetë primitive. Nuk është sikur se sot që mjekësia moderne t'i krijon disa rrethana lehtësuese. Por megjithatë e ka pritë si harrish planës Allahut subhanahu wa taala. Prandaj, nëse nuk dimi i pranus provat, mi trajtu ato, do t'i krijojmë vetës plagë thella, dhe kjo përbën rrezik për imanin. Jeta moderne dhe boshllëku shpirtëror është një prej shkaqeve dhe burimeve që krijon plagë. Sot jetojmë në një jetë shumë dinamike. Sot shpërqendrimi është maksimal. Krijimi i raporteve me njerëz është shumë i lehtë. Raportet që ne i ndërtojmë edhe me vendet e punës, me kolegët e punës, madje me familjarët tonë janë shumë raporte dinamike, janë shumë tensionuara. Dhe nëse na nuk di me menaxhu veten, edhe në kohë, edhe në shoqëni, do t'i krijojmë vetes plagë shumë të thella në zemër. Prandaj njeriu duhet me rujt qetësinë me vetveten. Duhet me rujt qetësinë me Allahun subhanahu wa taala. Duhet me investu sa më shumë në raportin e tij me Allahun e Madhërisëm, duke i përmbush gjitha përgjegjësitë e tij ndaj Zotit plotfuqishëm. E vetëm kësaj ne do të dimë se si të ruhemi nga rreziqet eventuale të kësaj jete shumë të rrezikshme moderne që jemi duke jetuar. Pse disa plagë nuk shërohen? Ndodh që njeriu edhe i kupton disa plagë, po nuk i shëron. Pse nuk i shërohen? Sepse njeriu ikën nga dhimbja. Është dobësi e njeriu me ikë prej dhimbjes, por kjo nuk është zgjidhja. Merreni për shembull Jakubi alayhis salam, çfarë dhimbje ka pas? Ajo që i ka ndodhur me Jusufin alayhis salam. Ama ai nuk ka ikë prej dhimbjes. As nuk e ka fshehë dhimbjen, sepse dikush mendon që nëse e fsheh dhimbjen, kjo është e duhura. Allahu nuk thot me e fsheh dhimbjen. Allahu thot me shpreh dhimbjen. Njeriu duhet me shpreh dhimbjen. Ama në çfarë ndrese me shpreh dhimbjen? Ktu është çështja. Jakubi alayhis salam ku e shprehu dhimbjen e tij dhe mërzinë e tij? Tek njerëzit? Jo, tek Allahu subhanahu wa taala. Allahu tregon qartë në Kur'an dhe na jep modelin më të mirë të trajtimit të sprovave në jetë. Thot qala inma ashku bathi wa huzni ila Allah. Mërzinë time, ankesën time, ja adresoj vetëm Allahut subhanahu wa taala. Nuk është anku tek njerëzit. Është mërzit shumë. Aq sa e ka humb shikimin, është krejtësisht normale. Mirë, po zemrën se ka prish. S'ka liun zemrën e tij mu kriju plagë. Mërzia kalon, është krejtësisht normale. Njëjtën gjë ka përjetuar dhe pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kur i vdiq Ibrahimi, ka qenë shumë sproverant për ta. Prandaj tha, innal ayna tadma wal qalbu yahzan. Syri lëton, e zemra mërzitet. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Po ne nuk themi vetëm se atë që e kënaq Zotin ton. Wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Ama na me ndarjen tënde Ibrahim jemi shumë të mërzitur. E ka shpreh dhimbjen, e ka shpreh mërzinë, por zemra se ka prish me Allah. S'ka liun zemrën ti me qel varr që është problem me i shëru. Pse? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Allahut, tek ai do të kthehemi. Pastaj ka thonë, ajo që e merr është e Allahut, ajo që e ka dhënë është e Allahut dhe çdo gjë e ka afatin e vet. Shikoni se si e ka ngushëlluar shpirtin me diçka që është shumë reale. Pastaj për shkak se plagët ushqehen me mëkate. Pra, ajo që i pengon njerëzit me i shëru plagët e veta është mishrimi me mëkatet. Nuk do qënë me dalë për kësaj gjendje mëkatuse. Kanë fillu mëkatet me ju bot dashura, edhe nuk dënë me dalë për kësaj situate. E maskon dhimbjen, edhe mendon se këto plagë shërohen me te i kalimin e dhimbjeve përmes mashtrimit me mëkate. Dhe kjo është shumë gabim, sepse kjo krijon pastaj rreziqe të reja. Allah të dhahra al-fasadu fil berri wal bahri bima kasabat aydin nas. Këtë që këtë trazim që ato dorë në gjithësi, këtë qëto ndryshime klimatike, edhe ndryshime njerëzish, që kanë fillu njerëzit më e gërsu, janë për shkak mëkateve. Thot, ka fillu me dalë në pa, mu publiku fesati, çrregullimi, edhe në tokë, edhe në det, madje thot Allahu, bima kasabat aydin nas, për shkak të asaj që janë duke vepruar njerëzit. Sepse njeriu është faktor ndikues në këtë dynjë, është në epicentër gjithësisë njeriu. Si mos më ndiku njeriu me atë çka është duke krijuar dhe është duke shkaktuar. Kush po e rrezikon paqen globale? Njeriu. E shumë gjëra tjera. Pastaj
prej arsyeve që nuk shërohen plagët është për shkak se nuk kërkohet shërim nga Allahu. Është interesante se kërkohet shërim nga çdo adresë njerëzore, por nuk kërkohet shërim nga adresa hyjnore. Ndërkaq ajo që realisht mundson shërim të plot është vetëm adresa hyjnore. Allahu tregon se ky Kur'an është këshill, ky Kur'an është shërim, ky Kur'an është udhëzim, ky Kur'an është rahmet, është mëshirë. Thot Allahu në Kur'an, ja ju nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. O ju njerëz, ju ka ardhur juve këshilla, Kur'ani, nuk ka këshill më të mirë se sa Kur'ani. Çfarë do problemi që të kesh, nuk mund ta zgjidhësh më mirë se sa me fjalët e Allahut dhe se sa me modelin praktik të Rasulullahut sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka problem tjetër që ti mundesh më ballafaqu me të, vetëm se do ta gjesh zgjidhjen dhe përgjigjen në jetën, në jetë shkrimin e Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam. Nëse ke probleme me familje, do ta gjesh tek pejgamberi i Allahut. Nëse ke probleme me shoqëni, do ta gjesh tek pejgamberi i Allahut. Nëse ke probleme me konfiskim pasurie, keqpërdorim pasurie, do ta gjesh tek pejgamberi i Allahut. Nëse ke probleme me rrezik jete, do ta gjesh tek pejgamberi i Allahut. Nëse ke probleme me shpifje nder, do ta gjesh tek pejgamberi i Allahut. Nëse ke probleme me smundje, do ta gjesh tek pejgamberi i Allahut. Gjitha përgjigjet i ke tek ai. Vetëm ktheu aty. Edhe nuk ka mundësi dikush me të këshillu ty më mirë se sa pejgamberi i Allahut, edhe me fjalët e Allahut që i ka apliku, edhe me mënyrën se si ai e ka organizuar jetën e tij dhe se si është ballafaqu me këto probleme. Pastaj disa njerëz e kanë shumë problem me pranu faktin që tjetë mujnë me na bë padrejtësi, mujnë me na shkel, mujnë me na nënçmu. Edhe nuk dëshirojnë me pas zemra që i kalojnë këto probleme. Dhe kjo është problem vetvete. Pra nëse zemra nuk edukohet që tjetë falëse dhe arsyetuese, ajo zemër është e predispozuar me u lëndu vazhdimisht. Prandaj Allahu në Kur'an i lavdëron ata që falin dhe arsyetojnë. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Le të falin dhe le të arsyetojnë, le të kalojnë. A nuk dëshirojnë që Allah ju më fal? Pra fillimisht Allahu po e shpërfaq vlerën e faljes dhe të arsyetimit, është vlerë e veçantë, është vlerë e devotshmëve, pastaj edhe po i inkurajon, po i përgëzon këta njerëz që kanë një virtyt tillë me falje nga Allahu subhanahu wa taala. Pra Allahu po i stimulon ata. Vazhdoni edhe runë këtë vlerë që e keni, sepse unë do t'i shpërblej me falje. Nëse fal, do të falësh, nëse mëshiron, do të mëshirosh. Dhe një zemër që nuk është e gatshme me fal, nuk është e gatshme me arsyetu, me të kalu probleme, ajo është çdo herë predispozuar me u lëndu. Prandaj zemrat e ngurta lëndohen shumë shpejt. Ndonë se duken se nuk ndjejnë. Ata vazhdimisht jetojnë në errësirë, jetojnë në stres. Por zemrat e buta nuk janë tilla. Zemrat e buta te i kalojnë, nuk është që nuk lëndohen, por te i kalojnë shumë shpejt, sepse çdo goditje e lë dhimbjen e vet. Mirë po, ai e ka me njëherë kurën, e ka dhikrin, e ka përmendjen e Allahut, e ka namazin, e ka mendimin e mirë për Allah. Pastaj e përkujton si harriqin, përgëzimin se un kam nevojë më u fal nga ana Allahut, prandaj edhe fal. Zemra që nuk i hapet Allahut, zemra që është në gjendje mi u hap çdo kujt përpos Allahut. E askush nuk e njeh zemrën më mirë se sa Allahu. Dhe kjo është shumë e çuditshme. Njerëzit trokasin çdo lloj dere, por nuk trokasin derën e Allahut. Njerëzit trokasin tek njerëzit sikurse ata që nuk dinë për zemrat e tyre më shumë se sa dinë edhe vet ata, por nuk trokasin në derën dhe në shërusin e zemrave, në mjekun më të mirë zemrave që është Allahu. As ti vet nuk e njeh zemrën tënde që është tani Allahu. Ama Allahu don që ti m'ia hap Allahut. M'ia përmend Allahut, krejt nevojat tua, dhimbjet tua, telashet tua, atë që ty të mundon. Don se Allahu e din të gjitha. Pa Allahu kërkon prej teje me u përgjëru, m'ia dhon hakun Zotit, se është adresa e vetme që mund të bëj zgjidhje. Po na çka bëjmë? Na shkalojmë adresën kryesore. Jemi në gjendje me fol me shok, jemi në gjendje me fol me familjar, jemi në gjendje me fol me mjek, me hoxh, me të gjithë. Secila prej këtyre e ka vlerën e vet, se nuk themi që s'ban me fol edhe me të tjera, apo me u këshillu. Sepse Allah thotë wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Këshilloni mes veten në të vërtetën dhe në durim. Pra Allah e legjitimon këshillën mes vete. Mirë po, Allah nuk thotë ju më i dhon përparësi njerëzve para Allahut. Njëherë do të më shfaq Allahut krejt çka ty të mundon, pastaj Allah përmes dikujt edhe të këshillon edhe zemrën të ndriçon. Kaq sa i përket kësaj teme, edhe